Jo 30-tosh projektet projektet tredimensionale të cilat i dëon kryeministri, por edhe të luash edhe simfoninë 7 Beethovenit votat në Kamzë nuk i merr. Me që përmendë Kamzën dhe shkollat, po të them që gjithsej ke prish deri tani ke shembur 5 shkolla dhe ke ndërtuar një shkollë dhe një kopësht. Në fakt përmendë edhe emra që përkojnë edhe me flamurin kombëtar, por po të them që Kamza gjithmonë e ka mbajtur flamurin e protagonizmit, kështu që unë nuk dua të zgjatem më shumë, por në të gjithë fjalën tënde pash dëshpërim dhe një humbje të thellë, asgjë tjetër. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre për procedurë. Po, më pas. Po. Po, më dhatë mua apin. I kam dhënë zonja Spiropalli, ka kërkuar për procedurë, pastaj ju Alimadhe. Korap s'ke faj, s'ke faj. E kemi biseduar, ndihesh i turpruar për ata që kemi mbështetur aty. Xhelali iku, e qua në dibër, si ta mbanin aty në Kamës, më thuaj, qa të thosht e Xhelali, qa ka bërë Xhelali? Xhelali merë, qonë shpi, qote ata në parti, ata i thoshin, o ty Xhelali të kemi se Shqipëria na ka lënë, po shqyqyr që në ambete tani iku dhe Xhelali. Ka ik në dibër i gënjehu sa i gënjehu, në Paskuqan, në Bathore, në Kamës, i la pa kanalizime, pa ujti ishe dhe zëvënd si ti turproeshe e di unë, se si ke pas punët mirë me Xhelalin, po s'kishtë që a di bëje. Tani thot, po marë votat këtejtë sa di branëve tjerë, po di branët janë më të gjuar sa i dhe përgjigjen do t'a japin. Puna është korab, do vazhdoj me këta, me Xhelalët, me Nokën, me Fatmirin, me Shpëtimin, me Vangjelin, që për hirë të pushtetit dhe të karrikës tyre bëhen bashk, qa me Greke qëtë jenë, edhe s'kan as program, nuk kan as ide, do vazhdojmë me Xhelalët, apo do t'a bëjmë Shqiprin si çduhet, do t'a bëjmë Kamzën si çduhet, do t'a bëjmë Vorën, do t'a bëjmë Kavajën, do t'a bëjmë Shqiprin, do t'a bëjmë Tiranën, e pe Tiranën. E pesi ka ndryshuar, 4 vjetë ishte Luli kryetari jot, edhe pra të turproeshe ti, se kam digjuar, se as gjës bërit, zero, as një pun, as një shkoll nuk thot do të që ka ndërtuar në Tiran. Tani ne po i bëjmë, jo, nuk është një shkoll e një kopësht, janë shumë, shko shi, korab, se ke arruar të kalosh, se ti nga që nuk e besoje që shkollat më të mira në Shqipëri do ndërtojshin aty e kopshtet më të bukra si a i Paskuqanit, s'tys të besohet që janë në atë të teritor. Po shko shi i korab edhe se e kedhe në Kurane dhe kedhe në Bibël, të falen ato që ke bërë më parë në qofë se kupton rrugën e drejtë.